Bazuar në informacionet e siguruara nga inteligjenca policore, për një rast të transportit kundrejt pagesës të disa emigrantëve që synojnë të kalojnë ilegalisht kufirin, specialistët për hetimin e trafiqeve të paligjshme në bashkëpunim me Komisariatin e Policisë Durrës e Kavaj organizuar dhe finalizuan operacionin ilegal. Gjatë operacionit u vu në pranga shtetasi me inicialet e B, 24 vjeç banues në Shkodër. Në zonën e quajtur Bishti i Shurit, në Rogozhin, 24 vjeçari u kap në flagrancë duke transportuar në një automjet T-Benz tre emigrant nga India, Pakistani, të cilët synonin të kalonin ilegalisht kufirin me malin e zi. Materialet i kaluan prokurorisë së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëdhenjshme.